pëlqen më vesh ndryshe. Ma është në herë dhe para gjikona për tesha që i veshi, po apet më në ndina mirë. Produksioni Big Brotherit në Shqipëni është bagi i fort. Epse une nuk kam raportet shumë të mira me ta se ma ka ngull një herë, po apet Allah Ljukov, biznesmena. Por që ka i kjero ma shumë ti pishman në Big Brother në Kosovës? Që kom ljub me dollë. Allo stresi që të nga ka fëllinon, stres që atë deti jena të e frit. E thira gani gërmin për podcast, dhe i thash gjitha shë apë bujna një trend. Edhe ma ne ma këthejnë në mesaj, ta valaj bro, ta e kom bu me lek. Gji, keti ljubi më pyte, rol kone kështë që ta bujnë apëtim, mos mi kalëzë. Edhe ata që ta bujnë, mos mi kalëzë pyqit, ma ne ja bu më pyte, ma ne përgjigjit, ma ne të shkruun ta bujnë apëtim, këshir heke vish ato se nuk bujnë apëtim. Shumë legendi Jacqueline, se i shkru, va, ma këthej, ta put, një e kom për cilë. Ma ne ma kështu një farë komenti, që ka një farë mesaje, tha, pësona, tha, du të me orë, tha, në emision të ti. Burim pa culli, më pa të shkru, edhe që atë rukonë si më fillem, aj, në nacional, edhe ma qenë një tekst shumë gotë. Dhe di më i që ditë shumë që ke për seks? Në pëm. Ere me kom pa të shkollë fillore, edhe ere më ka po simpatikë rukonë e vëgjë, se është një vjetë ma e vogjë sënë. Fis edhe si basketbolist, edhe si moderator, apo mund është me në menagjur të dy vjetë? Jo, për që ta këmë një në basketë. Merakli i 2 pikëshë apo i 3 pikëshë? Po një vëgjil me trupë, kështë që pej largi, 3 pikëshë, të se isha mrena aty. Me një arë tobi në natë, kështë që i 3 pikëshëve. Mes të Samir Saptaoviqit dhe Dardan Berishës, këdo zgjedhje? Pyti e vështirë, respekt për dytë, po në këmë lujtë edhe me Saptaoviqit, me Dardanin së më kara. Po mene që Samir janë ndër basketbolistat më të mirë të tona kora, kështu që Samir. Nëse nuk do të ishe basketbolist, që ka do doje të kishe qenë? Gjithë kom pasë që jam në kënë dizajner, më pëlqen më vesh ndryshe. Në ashtë të nëherë dhe para gjikona për tesha që i veshi, po apet më në ndina mirë, kështu që po besej që me dizajnë isha marë, edhe pse kursavon si djetë. So e pagu më shumë ti në basket? Po kur kom lujtë në nuk janë kur rrugat, si qëta është, në është ta 1.000 euro, maks në mui, që për atër jënë kun këgja pare, se atër edhe qmime njënë kun matë lira, normal. E të është bajek i përbagun mirë sportistët. A je doke për cilë bigun e Shqipnis? Me të thonë drejtën jo, po më delë në TikTok, ka njerë edhe po mesë më anejtu i për cilë. Po besej që Big Brother i Shqipnis këgja ka arrit, dhe me thonë me mujt Big Brotherin e vetë vitit kalun me Luizin, edhe pse ketë kanë thonë zbot, mos zbot, më gjashtu, po se qka bënën, tek bënën, dhe më thonë që këtë ripi me Eglin, Meritonin, Nilnisën, edhe më anej arritën me këthy vëmendin dhe me këthy shikushmërin, kështë që menej që produksioni Big Brotherin në Shqipëni është bagi i fort. Epse une nuk kam raportet shumë të mira me ta se ma ka ngull një herë, po apet Allah Ljukov, biznesmena. Apo më ndonë që është maj mirë se e uni? Big Brother Shqipnisë definitivisht në maj mirë se i Kosovës, edhe pse onë po foli drejt, është normal që me Big Brother Kosovën jem ma friendly, ma shoka dhe i supportoj ma shumë, po Big Brother Shqipnia ka një farë eksperiencë që nashta, po dhe Big Brother Kosova nuk ka e keqë, të e ditë që është 2 vjetë existen, it's okay. Kë po e favorizën në të shumë të një Big Brother në Shqipnisë? Po në veç meritonin e një mrena, kështë që normal që dhëtë me përkrozë, meritonin e kom edhe shak jashtë, që që... Po s'po bise që jepin aj Kosovarit, ato se kërës jepin në qështë. Po mendon që arrin finale meritonin? Po, finale, definitivisht. Po të ftuash edhe një herë në ndonjen prej Big Brotherve, a do hije? Unë kom pas kontakt me këta të VIP firma, po ma ne hezitova, po mi i me thonë drejten. Edhe Big Brother menej që është një... është një emision ose një eksperiencë që ndodhë një herë në jetë, kështu që nuk besoj që e interesant me hitë dy herë, në më thonë është diçka që se kësha bo. Por që ka i kjero ma shumë ti pishman në Big Brother në Kosovës? Që kom ljub me dollë. Epse ketë menoj që po fullirot, jam në për një me kom ljub me dollë vetë. Prej bashkë banorëve aty so ke qenë tash jashtë me kënjë ke prish mardhonjët ose që nuk fletë? Si kom prish, po edhe mrena ma nisë patën folë shumë me anën nga bashkën, kështu dhe me thonë, vishë nuk folëm, asë nuk përshëndetë, më kështë shijem asë. A të dojë ti regulloj e mardhenjët? Skom pëse, se nuk në alidhë kërgjeshë. So ishit aty brenda stresi e pat përmend që nëse e fiton bigun, kom i u qunë diti. Ku është tani aktualisht kjo këpërëntimi ti?
Allë stres ishte në ka fëllinon, stres qatë deti jena të e prit. Verën e kalu me s'naqove, si vjetë dush me naqu. A të ka ndodhë në kush me të kërku pare për me të ardhë në emision? Ermal Mama që u konë mësafir të jone në emision, kërë konë pas gjurë në podcast Leonive. Më pa të thonë e intervjisëm që të pyti apo ta bua ti, edhe i pa të thonë a ka ndodhë në herë mili pare dikuj për me marrë në emision. Edhe ajnë pa të thonë, tha festa, ka njerës që du të paguin që të vinë në emision, dhe ka njerës që du të paguash që të ti marrësh në emision, do me thonë është marketing. Kështë që nuk e faj se kërkën që menën që du të mje pare, dhe mu më ka ndodhë një sanë shumë fani që s'kom qore pa e për men, e thira ga një gërmin për podcast, dhe i thash gjithë është apë e bujnë a një trend, se ga një një, do me thonë shumë mëti. Edhe ma ne ma këthejnë në mesaj, tha, valaj, bro, tha, e këm bu me lek, me dojnë në emisione. Edhe një bura, ha, pas ke lujtë, ma bu një, tha, a, që ta shu jem mush men, se s'kësha pas dit. Kështë gjë është, do me thonë, është e tina të kërkuj së një thuj, më së më lepare me orë në emisione. Do me thonë, të jetu e thira, ta. Që saja që qëtë një shmim dë vetit, edhe thëtë, po unë e vi për 2.000 euro, më fëmi, ma një të vendus, a e merë, a e avlen, a si avlen. Kështë gjë në kom po të parësyshme me pagu ga një gërmin pare për me orë në podcast të emin, edhe kërë që kërkuj dos, ta dos. Një em, respekt, that's it. Sa ti kërkoj ga një, a? Jo, mësë se kom vetë. Ja, se kom vetë gjithë, nuk kom po të arsyshme me pagu, a vedim. E atë ka ndoti kush me ti kërku pyqet para emisionit, nëse po kush është aj të... Gji, këtë të lybin pyte, rolë kone kush që ta bojnë abdim, mësë mi kalëzë. Edhe ata që ta bojnë, mësë mi kalëzë pyqet, ma ne ja bojnë pyqet, ma ne përgjigjet, ma ne të shkru në ta bojnë abdim, të këshir heke vish ato se nuk bojnë abdim. Edhe na gjithmonë, o një mua dhe o ne personalisht, jena këgjat kuptushmë këta aspekt, se nuk dojnë a kërkan me lëndua, me preka, me do me thonë mi shkaktu dëm në karjerës e jetës e diçka personale, që pësa e vishë në dzej para mikrofonit edhe ajo sa ajo, edhe ma ne i ka ropi shmëra, nëse ketë kena ropi shmëra në jetë, kështë që kjo ndodhë, në ashtë asë e kësha për me edhe nëse pa livi, po ka ndodhë. Këtë do doje ta kishe tëftuar në podcast? Hë, këndorës me thirë këtë... Këtë opinioniste në Shqipëni, se shumë naj, se... Jacqueline Le Cazari? Jacqueline-ën edhe, shumë legendë i Jacqueline-a, se i shkru, va, ma këthej, tha put, një e kom për cel. I të ja të regua për të kesin, tha që mi dë vedë, ma ne ma kështu një farë komente, që ka një farë mesajë, tha pëse unë dhe dhëtë me orë, tha në emision të ti, tha me hargju kilometra, me bu shpenzime, kur tha që to i bëj vetë, tha në emision të temin. Se dhe shla me ka pak temen e seksuali që e bëjka, ja? Edhe unë ja këthej u amore edhe falimderit thash që u kalzove shumë e sinqert, edhe pse ke në mënyrë brutali, e kështë që Jacqueline-a shumë najë, se e respektova për shto. Se vetë edhe ty të ndodhë mi thirë njerëzit për emision, dhe e ke po gjishë është të vëllirasin pa lidhja, vetëm, ose ta bojnë vitë martën, manit hanën nuk lajmërohen, dhe gjysh është pak disrespectful, një sen që nështë edhe e kësha cek është që sa i ndolë për Big Brother, burimi, burim pa coli, më pa të shkru edhe që atë rukonë si në fillem aj në nacional edhe ma që një tekst shumë të gotë. A kësha pas që e me të pas në emision temin edhe i shkova, nuk e kom njohë për burimin. E peqë ati momenti me të ndosta edhe u respektoj shumë e ma ne e thira për podcast. Mnerë vi, nerë zvi, ma ne i tha po vi, ma ne ma shty vi, ma ne i tha legji, thash më të spebojnë, a ishtë, thash po mesëm mirë. Dishysh, kër ly favor për dikuj, dësh edhe mja këthi, abdim se dhe me thonë dora majtë e lonë djaftër. Kështë që në menej që sa që atë që të bënë njetë, që ose vishë reki mundësin me bo dishka, unë kërë ndolë për i biku, dhe me thonë, okej, okay, nështë ta s'kom bu kërëshem Big Brother, Big Deal, na i sen 18 kom nejtë kej, s'kom lonë emision bëju shku, dhe me thonë. Dhe i sa kom po një farë momenti që manej janë isa dhe mu bu bajat, se dhëtë me dit njeri kur më nolë, se dhe bosh bajat, manej, se Ardian Hoxha që pëtë del gjithë ka. E respektojnë Ardianin, në shumë biznesmeni mirë për ndrysha i gore, buna. Po, bish dush me dit kur më nolë. Komenti ma që sharak që ta ka dhonë dikush prej publikut podcast? Më të thonë të rejtëm një ledzej komentë, tash kam me shkru dhe ma shumë garantë se dhëmë për ledzej kërë. Me nëjë që ketë na, i ledzojnë a komentë. Dëmë dhëmë se dëmë dhëmë të e këshyrë vedën tonë e skiqare pa i kur dhe shre numërin a ne. Edhe mu që po më do këtë interesantë që po më thonë që po folje me thë ka një herë. Unë s'kom folë kërë me thë, po dhëmë t'i kom vinirë sa qëta që kom gjitë. Edhe po më do këtë që shto po ma shkaktojnë që to, edhe e kom në zonë vetën 2-3 herë të më dolë ka një thë.
Kështu që s'kemi qa me botë të një më mduru. A ke pas si ndonjë lidhje me ndonjë fëtyrë publike? Na është asë se kësha qujtë lidhje se në kërë në kërë me mu si më kërë në fëtyra publike. Sot ka zotë më shumë të një lidhje? Me vjetë. Nuk janë kërë një lidhje vëtë gata. A je momentalisht në një lidhje? Jena nga pak. Atë ka ndodhë me u ekscitu më branda Big Brotherit? Nuk të ndodhë gjithë me ekscitu më branda Big Brother, se qa që e kini fanë presilune, asë nuk të qohet. Kështë që thuej qa këmëre. A beden që kjo furja që thujnë pjo qesën diçka në bëk, a beden? E unë zbesoj që na qesën sa në bëk, po... Aty është lojtë të në kohë, 24 shtot jenë svida, në... E kështë që asë nuk bjen men për atë farpune. Ku shkën një mendim që arrohet? Një mendim që arrohet shkën në recycle bin. Me kë prej vipave kosovar do të ta pje një kafe më gjesi? Valoj me kërkan. E pi kafe më vetë. Kno është na. Kur është hira funde që kërën në sejtë? One për ndryshe shkoj në gjumo, gjithë të premte. Do më thonë gjithë të premte për bjene. Vesh në herë kur nuk moj hesh, ma shumë diçka nuk është që bëj, po vesh në gjumo shkoj. A pëndu është zutja dhe a e ki frikë vdekjen? Vdekja në dyqysh është kretë dina që kam në ardhë, kështu mas mire mës me menu që ato. Qka me ndonë kur je në dush? A dhe sën që menimet ma të mira i këmë ndërsh, kështë që gjithë shka me neqët, freestyle. A të gjenë muzikë? Ja, ja. Jo se vërë jam njeri shumë hiperaktiv edhe ma shumë se një minutë të 30 sekunda ndërsh nuk rritë, dhe me thonë, se vish lano edhe dalë, o dhe nësë nuk bëj aventura atë. Qka i thot vetës kër je para pasyres? Kër jem para pasyres, qa i thot vetës? A jem të trafile këta jo. A mu pa ma në mire. Halo si jem bu për me mire. A je pro komunitetit LGBT? Po më res, nuk më pengoj. Për dirë sa mu nuk ma tenojnë, do me thonë të drejtë në që jem straight. Ata ka më botën e vetë, nuk më botën të enge. Që qërë tash edhe pak a shumë nda komuniteti, po djetë ku rrenë komuniteti LGBT, ku rrenë komuniteti tjetër. Po edhe që fësën që në vendet ku rrinë komuniteti i njerëzve strejt, me nejtë komuniteti LGBT, me pi kafës, me hunger, it's okay, do në thonë, ajo është hapsirë publike, kështë që njëmë pro. Kur ke puthë të jetë e fundit? Kur ke puthë, më buzë anë foqe. Pe dyja? Pro, edhe. Pre një dheri në djetë, co je i zjatë në seks? Zdi me zi gjimë vartë për momentë, ta ke po ketë të dojnë dhejtë, mi abu ku jeni o për në stona, bre. Asle. Vendi më i që ditë shumë që ke për seks? Në pëmë. Një natë në shtratë, në mes të Erej Strefit dhe Dua Lipës, këto zgjedhje? Me dy atë zgji, qërë po më bënë këse pytje. Kira dhe... portet mira me të dyja? Era në kompozë shkollë fillore, edhe era më ka po simpatikë rëkone në vëgjët, se është një vjetë ma e vogëllë sëne. Edhe era rritë bashkë në Dardani, kështu që motë të si mëni me erën, për kena rafër që është nërë, sartë që jemë përshëndetëm. E me duen, e di që kërë kërë ajo e re edhe një rinë, dhe ma se jena pak a shumë një gjenerot, shkoj shumë e dëneja njajta në RTV në stene, që u moshë, zjatë këto të RTV në stenishë që mbo dëneja, gjithë mu ka do kështu simpatike edhe e ka po stilin e mirë, edhe diçka e kena post një farë fërkë në Twitter, diçka unë i pa ta thunë, të zdi me knua, e më pa thunë të zdi me lu basket se i shkurt, edhe që unë u bu në basketbolist, ajo u bu këngëtore, nëjës ajo u bu këngëtore ma e fort, se unë që u bu basketbolist, unë në Amerikë s'kum ljujt, po që kjo këndë, më thunë, dyjat i një dhe me njojnë.